Zëvëndës kërë ministri Kosovës Besnik Bislimi ka publikuar letrën që i ka dërguar për fajsuesi të posat që për dialogu Miroslav Lajçak. Bislimi ka përsëritur thirjen që masat e bëhes në e Kosovës të hiqen pasi si pas kanë shtyrë Serbin drejt akteve kriminale. Këto masa e nëzitën qartë Serbin drejt radikalizimit pas i rëmbehu tre polis brenda teritorit të Kosovës me njëherë më pas. Disa muaj më vonë, Serbia sponsorizoja aktin agresionit dhe sulmi terrorist në Bajnsk me synimin e qartë për një destabilizim më të gjerë. Në letër, Bislimi ka renditur për pjekjet që ka bërë Kosova për përmbushje në kërkesave të bëhes, dërsa si pas ti, Serbia nuk po bënd të njëjtë njëjtë njëjtë. Ndërkohë, Kosova ka zbatuar të gjitha elementet e përfshira në marveshjet e Bratislavës, të rëna dakort më djetë korik 2023. Tani kemi arritur në një situatë jo racionale, ku Kosova pëmbron sundimin e ligjit nërsa është nën masa, ndërsa Serbia vazhdon të ushqej radikalizimin pa pasoja. Êshtë e vetë kuptueshme se ky veqimi pa drejt i Kosovës dëmton edhe procesin e normalizimit me Serbin që po përbalet me pengesa për të zyrtarizuar dhe zbatuar marveshen, ashtu si që është negociuar. Zëvëndës kërë Ministri Bislimi ka përmendur edhe masat e qeveris për të përmirësuar pjesmarjen e serbëve në institucione.